Ndërtet të leshikues ndëruar të Radio Televizionit 21, takohemi edhe sonte në terminin e zakonshëm të emisionit sportiv 2-1, ku do të bëjmë rumbullaksimin e ngjarjeve sportive që karakterizuan sportin vendor dhe atë ndërkombëtar në javën që po e lëm pas. E sigurisht temë kryesore është ajo që vjen nga lojrat olimpike Tokyo 2020, ku Kosova do të paraqitet me 11 sportist në garat që do të fillojnë më 23 kore. Kjo do tjetë edhe kryetema e emisionit të sëntëm, e me pas do dalim si zakonisht edhe te materialet të shumëta që kemi përgatitur nga sporti vendor dhe ai ndërkombëtar. Fillimisht një blok i shkurtër i marketingut për të rikthyer më pas me bisedën në studio. Për të diskutuar për pjesëmarrjen e Kosovës në lojrat olimpike Tokyo 2020, i kam të ftuar tre mësafirë në studio, në anën time të djathtë, fillimisht zëdhënësi i Komitetit Olimpik të Kosovës, Kushtim Krasniqi, ish gazetar sportiv me cilin kemi punuar për rreth 10 vjet bashkë, apo jo? Prafërsisht. Prafërsisht. Vjen atëherë edhe mundësi e Egzon Shala që do të përfaqësoj Kosovën në Tokyo 2020. Mirë se vjen Egzon. Me ne sonte është edhe Alt Kondiroli që do të përfaqësoj Kosovën në sportin e notit. Mirë se vjen Alt. Faleminderit për ftesën. Atëherë Kushtrim, e fillojmë fillimisht me përgatitjet para nisjes. Se ishte për Komitetin Olimpik të Kosovës ky muaj me siguri shumë i nxehur? Sigurisht jo vetëm ky muaj, por edhe muajt para praksë, sepse Komiteti Olimpik i Kosovës ka nisur përgatitjet për pjesëmarrjen në lojrat olimpike të Tokyo 2020 muaj më parë. Sigurisht që tashmë jemi në fazën finale të përgatitjeve, thuajse i tërë ekipi olimpik është vaksinuar me dy dozat, AstraZeneca dhe Pfizer. Po ashtu, ekipi olimpik është një pjesë e ekipit olimpik është testuar tashmë me testin e parë që i cili do të bëhet 96 orë para udhëtimit, testi i dytë 76 orë para udhëtimit, kemi fjalën për testet për COVID-19. Po ashtu një pjesë e ekipit olimpik, në rast ekipi olimpik i judos, vetë se ka udhëtuar drejt Tokyo së Japonisë, ku janë vendosur në komunën e Sanjës, pastaj prej 21 korrik do transferohen në fshatin olimpik. Pjesa tjetër e ekipit olimpik udhëton të hënën, një pjesë të martën, të mërkurën e kështu me radhë. Pra thuaj se gjitha përgatitjet ja kanë përfunduar, po ashtu është bërë edhe dorëzimi i uniformës me të cilën do të paraqitet ekipi olimpik si në ceremoninë hapëse, ashtu edhe në ceremoninë mbyllëse, por edhe gjatë qëndrimit në Tokyo të Japonisë. Po ashtu është bërë edhe dorëzimi i flamurit për bajraktarën Majlinda Kelmendi dhe gjudisin tjetër Akil Gjakua, të cilët do të abortin flamurin në ceremoninë hapëse, kurse në ceremoninë mbyllëse do të jetë mundë si Egzan Shala. Pra dorëzimi i flamurit është bërë një ceremoni të veçantë organizuar nga presidentja Vjosa Osmani. Pra thuaj se gjitha përgatitjet kanë përfunduar dhe presim që javën e ardhshme të nisim edhe më gart. Sa u vështirësoi këto përgatitje pandemia, pasi që dihet që sportistët do duhet të kishin dy vaksinat kryera para nisjes së Tokios? Përgatitjet janë shumë të vështira, sidomos është dashur që bëhet vaksinimi i parë i cili është kryer diku në fillim të muajit prill, pastaj vaksinimi i dytë në fund të muajit kaluar dhe në fillim të këtij muaji, varësisht nga procedurat që duhet ndjekur. Pastaj janë edhe dy testet që përmenda më parë, por nuk janë vetëm me kjo që duhet sa i përket mbrojtjes ndaj COVID-19. Procedurat tjera janë mjaft të komplikuara, sidomos pas arritjes në Tokyo të Japonisë. Menjëherë ekipi që do të arrijë në Tokyo të Japonisë në aeroport do t'i nënshtrohet testë. Pastaj thuaj se gjithë ekipi duhet të nënshtrohet testëve si në fshatin olimpik, si ashti thuaj se çdo ditë duhet të bën teste për dal vazhdimisht negativ në rast se ndonjëri që uroj të mos dalin pozitiv, nëse vetëm ndoshin ndonjë nga sportistët të dalë pozitiv, atëherë është obligative të karantinohet për 2 javë. Pra janë rregulla strikte që duhet ndjekur, pastaj është maska që duhet mbajtur vazhdimisht përveç pjesës ku garohet edhe pjesës ku duhet ushqyer në fshatin olimpik. Momente tjera janë rregulla strikte që vazhdimisht duhet mbajtur maska. Pastaj është obligative që të ketë distancë 2 metra së më gjatë intervistimit të sportistëve dhe shumë rregulla tjera të cilat vazhdimisht duhet përmbajtur. Egzon, çfarë do të thotë për ty të përfaqësosh Kosovën në lojrat olimpike? Po, jo vetëm për mua, por edhe për të gjithë shqiptarët e Kosovës është nderi i madh me përfaqësu Kosovën, jo vetëm me përfaqësu, por edhe me prezantu sa më mirë, pasi që dihet që aty morën pjesë mbi 100 shtete superfuqitë të botës që janë, dhe besoj se ne po foli për të mundja, nuk jemi shumë larg, jemi afër, pasi që aktualisht jam radhitur i 5-ti në kampionatin botëror në Kazakistan,
Kështu që shpresoj që të paraqiten sa më mirë dhe të ngrej sa më lart flamurin e Kosovës. Olte, ke filluar karrierën në NOT para vetëm 5 vitesh, 2016, dhe një përparim shumë i shpejt dhe shumë i madhë. Sot është emrin tënë mesin e sportistëve që do ta përfaqësojnë Kosovën në lojrat olimpike. Çfarë do të thotë kjo për ty? Realisht jam shumë i kënaqur dhe falenderues për gjitha mundësi që më kanë jep për me mujtë me arrit këtu ku jam. Qoftë pej trenerave, qoftë pej familjes, gjithë më kanë ndihmu shumë, edhe pjesëmarrja në lojrat olimpike është ndra shumë sportistave. Dhe fakti që jam të veplecu në këtë andër, do më thënë shumë për mu. Sigurisht, kushtrim, të flasim pak për delegacionin dhe a ka ndonjë person zyrtar pra nga institucione shtetërore që ka konfirmuar ardhjen atje deri më tani? Delegacioni i Kosovës përbëhet nga sportist, trajner, zyrtar, tjerë si që janë fizioterapeuti, shefi misionit, presa atashe në që këtë ras jam unë, është olimpika atashe, janë disa zyrtar tjerë që cilët edhe i mbulojnë këto që i përmenda me por. Nga presidenca është e konfirmuar që do të jenë presidenti Avios Asmoni bashkë me një këshiltare të saj. Më herët ka qeni konfirmuar edhe kryeministri Albin Kurti, cili në momentet e fundit është tërhequr. Do të vijë gjithashtu edhe zëvendës ministrja për kulturë, rini dhe sport, zonja Daulina Osmani. Pra këta e në zyrtarë që të vijë nga qeveria dhe presidenca, kurse nga Komiteti Olimpik sigurisht do tjetë presidenti, do tjetë sekretari i përgjithshëm, do tjenë edhe dynën president. Por numri i delegacionit sigurisht është shumë i varfën krasim me delegacionin që ka votuar në Rio 2016 dhe kjo ka orë sigurisht edhe për shkak të masave strikte që janë për mbrojtjen ndaj pandemisë COVID-19. Sa i përket ekipit olimpik, këtu e kemi Egzonin dhe Oltin. Ekipi olimpik përbëhet nga 11 sportistë, 6 prej tyre janë me normë olimpike, 5 gjudisët Majlina Kelmendi, Nora Gjakova, Distria Krasniqi, Akil Gjakova dhe Loriana Kuka. Me normë olimpike kemi edhe Egzon Shalën. Pastaj me ftesa janë Olt Kondiroli që është të Eda Zeqiri, të dy nga sporti notit, është edhe Musa Ajdari nga atletika. Për të sqaruar për opinionin ftesat për notin dhe atletiken, janë ftesat që janë obligative nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, të cilat dërgohen për dy sportin betërorën që në këtë rast konsiderohen atletika dhe noti. Pra Komiteti Olimpik Ndërkombëtar dëshiron që në të dy sporti të ketë sportit nga gjitha vendet e botës në lojrat olimpike. Kurse sportistët tjerë Donjeta Sadiku dhe Drilan Ibrahimi, pra Donjeta nga boksi dhe Drilan Ibrahimi që përfaqësojnë shenjtarinë sportive, vijnë me ftesa të veçanta nga Komisioni Tre Palësh, komision kjo që përbëhet nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, Komiteti i lojrave olimpike verore dhe Asociacioni i Komitetëve Olimpike Kombëtare. Pra është një komision i veçantë i cili dërgon ftesat veçanta me arsyetime bindëse, që në këtë rast i kanë takuar nga ne Donjeta Sadikut dhe Drilan Ibrahimit. Egzon, flasim pak për përgatitjet. Sa je i gatshëm, a ke mund të përgatitësh për përfaqësim dinjitetit atje? Sa i përket përgatitjeve, ne jemi të kemi zhvilluar përgatitjet tona në Prizren, me trenerin dhe prindin tim Suleman Shala, me vllahun tim dhe disa mysafirë nga Maqedonia dhe Shqipëria. Shpresojmë që t'i vazhdojmë përgatitjet edhe më fort, por mund të them se na ka prish fund shumë kjo pandemi. Për arsye se po të mos ishte pandemi, unë do të thoja në Rusi ose në Amerikë për të zhvilluar përgatitje, ku kam atje kundërshtar më shumë. Ndërsa tani këtu mundësitë nuk kanë kufizuar dhe shpresojmë që kështu të improvizojmë dhe pak me vllahën dhe me disa sportistat e tjerë të përgatitemi sa më mirë për në lojrat olimpike. Olte, sa ke mujtë më përgatit, ishim duke diskutua dhe para se të futëshim në emision, se nuk është se janë kushtet shumë të mira në Kosovë për këtë sportin e notit. Po, besoj që jam përgatit në mënyrën ma të mirë që ku mujtë dhe rëtash, me ato kushtet që i kemi dhe me mundësi që në u kanë japë. Gjitha që kemi pasë me ushtru, kemi ushtru, gjithë shka u përfundu tash, është vetëm koha me u fokusu, me përfaqësu Kosovën në mënyrën më të mirë që mëjtë. Sa përfaqësuar në përgatitjeve, Komiteti Olimpik i Kosovës, kras bursa olimpike që je për sportistët e lojtarë, gjatë muajve të fundit ka dërguar edhe sportistët në përgatitje, si në kampe jashtë vendit, ashtu edhe në kampe mendore, duke imbuluar shpenzimet e sportistëve
varësisht nga sipas vendimit të bordit ekzekutiv të Komitetit Olimpik të Kosovës. Pra të gjithë sportistët deritor kanë pasur mundësi që brenda këtyre 6 muajve të fundit të shfrytëzojnë përgatitjet si brenda vendas dhe jashtë vend deri në 80 ditë përgatitje, varësisht edhe nga sportistët deritor. Kushtem, flasim pak për oraren, pasi që dihet që jemi krejt ndryshe me kohën në Japoni, në çfarë ore do të jenë galat e sportistëve tonë? Orari nuk është as pak i favorshëm për ne, sepse dihet që në Japoni është tjetër kohë. Ceremonia hapësit do të mbahet fillon në ora 13 sipas kohës tonë lokale, kurse në ora 20 sipas kohës lokale të Japonisë. Kurse garat me herë të nesërmën, fillon garat e gjudës me 24 korrik garën distria Krasniqi, e cila garat i fillon diku rrëth orës 4 pas mesnatit, gjithë një po flasë me kuën tonë lokale, kurse bloku final i gjudës zhvillohet prej orës 10. Pra diku në ora 10 mëngjesit ose 11 mëngjesit varësisht nga aj bloku final që urojmë që tjetë dhe distria atë, do të mund të shohim edhe finalit apo luftrat për medalje. Pastaj të ditën e tretë që i vjen me njëherë pas distrijet garon Majlinda Kelmendi, me 24 korrik është fjala, me 25 korrik garojnë shenjtari Drilon Ibrahimi, notarja Eda Zeqiri, nëse nuk jam gabim, nëse i them përmend, janë dy gjudisë vllaj botë Rakili dhe Nora Gjakova, të cilët garojnë me 25 korrik, pasaj vazhdojnë me 26 korrik, 27 korrik është Oltin e zgaboj, dhe i fundit përfundojnë e gzën Shola, i cilë është me 5 gusht. Pra edhe gëzoni do të filloj garën të zgabej rrëth orës 4 pas mesnatit me kohën tonë. Tjetër po 4 gjithë. Gëzoni për dalin për i gjudës garën edhe ditëve tjera. Ashtu nëse vesh arrin të kualifikuar, e ke vetëm një luft. 5-6. Po, pa tjetër. Unë dy luftat e para mund të zhvillosh me 5 gusht. Dhe atë blukë më final nëse unë të quaj më ashtu me nesë. Nesër ose për vend të rritë, zhvillon. Për dallim mundja ko dallon prej gjudës, gjudë i përfundon brenda ditës, gjitha garat, kurse mundja edhe boksi e ka ndryshe. Boksi e ka një luft brenda gjatë ditës, me 27 korrik do njëta e ka luftën e parë, nëse arrin veç të fitoj, pastaj vazhdojnë 28 korrik, 29 korrik, deri finalja kur të mund të zhvillohet diku me 2-3 gusht. Për gjitha dhe që duan të din oraret e sakta, sigurisht mund të gjeni në faqen zyrtare të Komitetit Olimpik në rrjetin social Facebook. E këzën, flasim pak për pandemin, sa ju kanë mungu galat në atë periudhë ko ishim komplet të izoluar? Por normalisht garat nga kanë munguar shumë, pasë që nuk kemi mundër të marrën pjesë gati në asë një garë, pas një kampionat europian. Shpresoj që ato mungesa në garat të mos në ndikojnë shumë në paraqitjet në lojrat olimpike. Shpresoj që jemi përgatitur dhe unë besoj që e kemi dhënë maksimumin tonë, dhe me thome ndimën edhe të Komitetit Olimpik të odheqën nga Zoti Ismet Krasniqin që nga kanë bulluar shpenzimet gjatë pandemis. Dhe sigurisht që edhe Komitetit Olimpik, po edhe familia jo nga kanë ndimuar shumë, dhe me thome për marrë i tu, që duhet me cekun që po të mosisht e trenjeri im, Suleman Shola, që është edhe përndim, që është një përkras shumë i madhë i sportit të mundësi, vetëm e imi, po i sportit të mundësi përgjësi, unë nuk besoj që do të më rrinë aty dhe mundja nuk do të arrinë të kualifikoj në lojrat olimpike. Kështu që jam mirë njohës për këta që më kanë mundësu më arrinë dhe rikëto. Sigurisht, më rriton përgëzime nga gjithë ne për ato që ka bërë, sepse bëhet për sportin Kosovar në përgjësi. Olti, ashtu se gjitha gjërat tjera dhe pishinat kanë qenë të mbyllura, sigurisht gjatë asaj periudhe me raste me COVID-19 më të theksuara, sa të ka munguar? Të kanë munguar përgatitjet pasi që dihet se noti kërkon vazhdimisht aktivitet? Po, na rreth prapërsisht 2 muaj kemi qenë jashtë ujit, s'kemi ujit me ushtru, deri në fillim qershorit. Kjo normal që ka ndiku shumë, jo vetëm fizikisht, po edhe mentalisht, i kena disa, si me thonë, ndjenja e ujit, na ka hup shumë, po edhe kondicione. Po me ushtrime jem rikëthuj aty ku jem, po edhe me i furt. Sa për gara, vitin e kalum nuk kemi pas, përveç një rrëth shtatorit, po mirë që këtë vit në 2021 në kara pak ma shvesh. Kushtem, kësaj radhe Kosova paraqitet me 11 sportist në Olimpiad, më shumë se herën e kaluar në Rio të Brazilit vitin 2016. Qëfar do thot kjo, jo vetëm për sportin, jo vetëm për Komitetin Olimpik, por edhe për sportin Kosovar në përgjësi?
Sigurisht është rritë në numëri pozitivisht nga 8 sa i kishim në Rio 2016, tani kemi 11 sportist, po ashtu është rritër edhe numëri norma olimpike. Atë bot kishim vetëm 2 norma olimpike me Majlina Kelmendi dhe Nora Gjakovën, tani kemi 6 norma olimpike. Ti kish 6 norma olimpike në lojrat olimpike, do të thosë se ti gjithë ta garus që ka norma olimpike janë potencial për të fituar medalje, sepse dihet që rruga më vështirë është arrijet norma olimpike, pasaj kur të shkojsh në olimpiadë, atje nuk i ke më 100 garus në për kategori ose 50, por e ki dikun 16 deri në 32 garus, që do thonë se puna më vështirë është arrijet deri në lojrat olimpike. Pastaj atje sigurisht se kur i ke norma olimpike je më favorit, do të thotë për të shkuar më tutje për të kaluar në fazat çerkfinale, gjysmëfinale apo edhe në finale. Pra, kjo ka rëndësi të madhe për Komitetin Olimpik të Kosovës, uroj që kjo rritje të vazhdoj edhe në lojrat olimpike të ardhshme në Paris, se mos kemi norma olimpike edhe nga sportet e tjera, jo vetëm nga gjudo dhe mundja, sepse kemi potencial e pa me dhe Muhammed Ramadanin, një kampion evropian U20, i cili po ashtu llogaritet potencial edhe për lojrat olimpike Paris 2024. Çfarë mund themi për pritshmëritë nga 11 sportistët tanë në Tokyo 2020, kushtrim? Sigurisht të pritshmërit më të mëdha nga sporti i judës, të 5 garuesit janë në top 10 të renditjes olimpike për lojrat olimpike Tokyo 2020, Distria Krasniqi, llogaritet favorit për të fituar medalje, është e para në botë, e para në renditjen olimpike dhe do të ishte befasi nëse ai nuk do të ishte në podium. Pastaj është kampione olimpike Majlinda Kelmendi, e cila është barësja e tretë në kategorinë e saj deri në 52 kg. E kemi Nora Gjakovën gjithashtu që është në top 4-she të kategorisë së saj deri në 50 kg, në top 10 që janë edhe Akil Gjakua deri në 73 kg dhe Loriana Kuka, prandaj nga gjithë këta të pesë të presin medalje, po ashtu gjasa mira për të fituar medalje ka edhe Gzuni që po ashtu synon që të hyjë në zonë e medaljeve. Kemi gjasa edhe nga Donjeta Sadiku, e cila pavarësisht se kualifikohet me ftesë nga komisioni tre palësh, ajo llogaritet potencial për të hyrë në zonën e medaljeve. Pra janë këta 7 nga të cilët përgjegjësim që të fitojmë medalje, sigurisht se nëse fitojmë vetëm një medalje do të ishte sukses i madh për Komitetin Olimpik të Kosovës dhe gjithë Kosovën në përgjithësi, por që synimet janë që të fitojmë, pse mos fitojmë ndonjë medalje më shumë për shkak të potencialit që kemi, siç e thash fillimisht, domos nga sporti i judës. Sigurisht jemi dëshmitar të asaj që ndodhi vitin 2016 kur Majlinda fitoi medaljen olimpike dhe ishte një marketing i jashtëzakonshëm mbar botën për shtetin tonë. Them drejtën, atë botë nuk ishte më lajmë debutimi i Kosovës si shtetë i ri, por lajmë u bë medalje e artë olimpike Majlinda Kelmendi, se cila zuri vend në ballina të gazeta botërore dhe në mediat tjera elektronike botërore. Pra lajmë për Majlinda Kelmendi të ka firmuar rast shumë Kosovën, sa që vetëm ta marrë një shemë kur të thujmë në lojrat olimpike ose në lojrat ndryshme ndërkomtare, më shumë na njuhin për mes Majlindës sa që njuhin Kosovën. Pra është shumë e famshëm është bërë Majlinda me medaljen e artë olimpike, sa që provim më të mirë shtetit nuk do të mund t'i bëj. Po e përmendi sërë gjodën këtë rrasë, në mos Distria Krasniqin, e cila në 3 vitet e fundit, vetëm një garë nuk ka fituar medali dhe kjo të regon më smirti për formën e zakonshme të soj. Pra në që nga viti 2018, a në gjdo garë në dërkëmtore ku ka marë pjesë në gjitë në podium, me përjashtim të garës së muaj të kaluar, ku është në bajtër kaminati botëror në Budapest në Hungarisë, e që ka pësuar humbje për shkak të 3 vërejtjeve të mora nga gjyqtarët, për shkak trajneri Driton Kuka kishte reaguar jashtëzakonisht shumë, e që si pas ti ishte bërë pa drejt nga gjyqtarët. Pra uroj që në Japoni gjyqtarët jenë më korekt dhe Distria të vazhdoj me luftrat e mira të sojë në gjithu në podium. Sigurisht paraqitja e Kosovës në atë olimpiadë dhe ai sukses historik e sigurisht ndihmon edhe sportistëve tjerë që të paraqiten edhe më mirë në këto në gara tjera. Majlinda Kelmendi tashmë është inspirim për shumë sportistë të tjerë, sidomos për gjeneratat e reja, të cilët që nga viti 2016 sigurisht se kanë filluar të merren me sport duke dashur të bëjnë si Majlinda. Unë vetë kam vajzën 9-vjeçare, edhe pse nuk është në gjodi ajo Nilda, ajo thotë se unë do të bëjmë si Majlinda, sepse ende nuk e di pse është në sport tjetër, është në basketbol. Por ajo vazhdimisht e merr shembull Majlinda Kelmendi sepse është e vetmja të cilën e njeh jo vetëm nga sportistët në botë, por jo vetëm nga sportistët në Kosovë, por edhe sportistët në botë. Prandaj po them që është një afirmim shumë i mirë për Kosovën dhe uroj që të kemi sukses edhe në lojrat olimpike Tokyo 2020 dhe të mos kthehemi as pak në duar thase. E gëzon, çfarë mund thuash për pritshmëritë tua në Tokyo? Po për pritshmëritë e mia, unë çka do të them për mundën dihet që do të kemi rezultat pasi që dihet se
mundja shqiptare ka pas medalje olimpike ndër sportet e para, domethënë në Kosovë, jo vetëm një për disa. Ku dihet që edhe trajneri më i mirë shqiptar të gjitha kohërave, Mentaz Allahbeku, shqiptar nga Maqedonia, ka pasur mbi 10 sportist, ka domethënë sportista shumë të suksesshëm, edhe Prishtina që ka kampionin e botës Mustaf Syla, aktualisht është trajneri i Prishtinës. Kështu që domethënë neve si sporti mundës nuk na kanë munguar rezultatet asnjëherë gjatë asnjë periudhe, por shpresoj që unë prapë t'ja kthej, sepse kemi pasur një pauzë të shkurtë ku nuk kemi pas fat. Unë kam qenë për Shqipërinë, vllavi për Shqipërinë, domethënë nuk kemi pas fat me garu për Kosovën, kështu që shpresojm tash në lojrat olimpike t'ja kthejm prap imazhin e mundjes që ka pas dikur. Sa është më përparësi për Juve kur dihet që tashmë Kosova në lojrat olimpike paraqitet me një figurë tjetër pasi që ka fituar medalje olimpike në olimpiadën e kaluar? Po, unë si që thash edhe më herët, ne inspirohemi nga kampionat olimpik shqiptar që kanë qenë më herët, kurse tash jemi duke përgatitur shumë mirë, shpresojmë që të paraqitemi sa më mirë kur të shkojmë atje në lojrat olimpike. Si që tha dhe zëdhën si Komiteti Olimpik, shpresojmë që mos referat të mos në dëmtojnë, sepse më kanë dëmtuar disa herë. Në vitin 2016 kam humbur në gjysmë finale vetëm një për disa pikë nga referat turqë që më kanë përmundsu pjesëmarrjen për Shqipërinë në lojrat olimpike. Shpresoj që këto të mos në ndodhin prapë, pasi që dihet që shtetet e vogla ju bëjnë ka pak referat me ile. Shpresoj që kjo mos në ndodhin. Në atë nivel aq të lartë garave, të kemi vendime ta quaj tendencioze, si po quani? Tendencioze nuk e di ata si thonë, por ata du më thonë jeni mojnë sportistave shtetëve më të moja, se kanë organizime më të mira, kanë antarë në federatat e tjera, kështu pasaj. Ashtu vërtit që ju mundje edhe në gjudo, po edhe në boks, edhe në boks ka posur shumë pak nëjësis, dhe mos me rastin e dënjet Asadiku, dhe të vërtit kurve të fundit, ka shumë polemika, ka shumë, nuk po do ati quaj tendenca nga gjyqtarët e huaj, por e kam parë edhe rastin e Donjeta Asadikut, e cila në turnejnë kualifikuës olimpik në Paris, vërtit duke se do t'i ngritë rjarë dorë në fund të rundit të tretë, por befasisht në duhe dhe e kundë të ta. Andaj uroj që në shtetë si që është Japonia, të mos kënë dikim edhe gjyqtarët, se në mos edhe nga gjude ka shumë gjudis në Japonezë, e cilët du t'garojnë pikrish do t'i kënë edhe konkurent kërësor gjuditës ta, nuk e din mundje nëse ka Japonezë, nuk besoj që kanë tradit. Jo, nuk ka, po ka janë ma shumë të rusë, që kanë dikim ma shumë të dhe në qdo kategori ka rusë, ose Azerbejgjan, që do mos Turqit, nga kanë dëmtu shpesh. Përsojnë që mos përsëritet në Japoni, pasi që di që janë prezens të gjithë kërët e Komitetet Olimpike, botërore dhe media dhe shpesoj që të si cëllë të ketë kërëksi, po, për të gjithë. Alt, qëfar janë, cilat janë synimet tuaja për Tokyo 2020? Po, synimet im kryesor është normal që ta përfasoj Kosovën në mënyrë më të mirë që unë e moj, brenda aftësive të mija. Edhe një synim personal që e kam është që me thy rekordin e Kosovës në absolut në 100 metra asfaltir. Kushtrem, falem pak më parë për pandeminë, sa ka vështirësuar punën si Komitet Olimpik dhe besoj që sigurisht ju keni qëndruar afër sportisteve tanë, pasi që dijej që në 2021-shën do të mbahet edhe Olimpiada? Sigurisht se ka qenë e vështirë, sepse na ka penalizuar në zhvillimin e aktiviteteve, kryesisht jemi përqendruar në aktivitete përmes platforma virtuale, duke improvizuar aktivitetet të ndryshme si që është dita olimpike, shënimet e ditëve tjera të rëndësishme për sportin, që është qëllimi Komitetit Olimpik të Kosovës të promovoj sa më shumë sportin. Sigurisht se ka qenë e vështirë, sa për këtë sportivëve përmenda në fillim që kemi vazhduar me ndarin e bursave olimpike, me ndarin e shpresave olimpike, ku kë numër tashmë është rritur në 34 bursa që ndonë Komitetit Olimpik të Kosovës për sportist për lojrat olimpike Tokyo 2020, pas të i kemi 3 sportist për lojrat olimpike dimrure Pekin 2022, të cila do të bëhon në shkurt të vitit arshëm në Pekin të Kinës. Pas të i shpresa olimpike, ku kemi 24 shpresa olimpike, ku i ndajmë bursa mujore për se cilë sportist të moshës 15-18 vjeqarë, njërin nga ta është edhe Oltin e së zga bëj, ku ashtu është edhe Eda Zeqiri si shpresa olimpike. Pra këtu e në që mundësit e Komitetit Olimpik të Kosovës, të cilat vazhdimisht po zgjerohen edhe vazhdimisht po e rritin bështetin ndaj sportistëve tanë, si sportistëve elitarë, ashtu dhe shprejsa olimpike. Sigurisht që motive dhe më i madhë janë shpërblimet shtetërore?
Po, shpërblime shtetërore jepën kryesisht nga Ministria për Kulturën e Sport, bazuar në rregullor dhe ligjet e aprovuara vite më parë. Pra, gjithë sportistët që marrin pjesë në lojrat olimpike, për çdo sukses që do të arrin, do t'i kenë shpërblime shtetërore, sigurisht bëhet fjalë për medalje që do t'i fitojnë. Vetëm medalja olimpike, nëse fitohet, shpërblimi 100.000 euro neto, është njëri nga shpërblimet më të mëdha, jo vetëm në rajon, por edhe në botë, bazuar edhe në numrin e olimpistëve dhe banorëve që ka shteti i Kosovës. Mund të thashë që në rajon, shteti i Kosovës është ndër të parët që ndonë shpërblime në vlera të tilla. Pastaj është medalja e bronz, medalja e argjend, medalja e bronz, por gjithashtu shteti ndonë edhe shpërblime tjera për medaljet në kampionatet botërore, në kampionatet evropiane, gjithiu. Pra, kryesisht janë kampionatet botërore, evropiane dhe kampionatet botërore ku ndonë shpërblimet. Besoj që kjo është një motiv edhe më i madh që sportistët tanë të mos i përfaqësojnë shtetet tjera në gala të tilla. Sigurisht që është motiv i madh dhe nuk është më ajo që nëse ke fituar medalje siç ka ndodhur para pranimit të Komitetit Olimpik Kosovës në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, kanë fituar medalje ndërkombëtare dhe në fund përveç asaj medalje nuk kanë fituar asnjë shpërblim. Kurse tashmë kanë ndryshuar, gjithë sportistët kanë motiv më të madh që të fitojnë medalje, dhe jo vetëm në kampionatet që i përmenda, sepse tash është edhe kategorizimi që bëhet nga Komiteti Olimpik Kosovës, kategorizimi për sport, për federata sportive dhe sportistët. Pra gjithë sportistët që fitojnë medalje në garat e ndryshme të ndërkombëtare, madje edhe ato në ballkanike, sidomos për senior, por edhe në kategoritë e reja për kampionatet evropiane dhe botërore, gjithë fitojnë pik nga kategorizimi që do të thotë se ata fitojnë edhe shumë më mujore nga Ministria për Kulturën e Sport, bazuar në kategorizimin që e bën kohu. Atëherë, shikues të nderuar, në vazhdim do të shikojmë promon zyrtare të bërë nga Komiteti Olimpik i Kosovës për pjesëmarrjen e Kosovës në lojrat olimpike 2020. Është realizuar në qytetin e Pejës, nëse nuk gaboj, po ashtu edhe në... Është realizuar në Pejë, prej nga vinë gjudisët në Prizren, konkretisht në Kalon e Prizren, ku prej nga vjen edhe Egzon Shala, dhe po ashtu në Prishtinë, ku dhe stërvisin gjithë sportistë të tjerë. Pra, kjo është promë e realizuar në bashkëpunim dhe Ministrinë për Kulturën e Sport, e cila e kam pështetë. Do të ashojnë fillimisht, në pas nga të regon edhe detajet kushtimi. E kemi bërë një herë bashk, tash e dim rrugën. E kemi bërë një herë, do të thot, me Majlinda, dhe tash na ka hapur në rrugën Majlinda, tash e dim rrugën se si duhet shkuar deri tek medaljet e ardhshme. Prandaj është gjithmonë e vështirë të thyet okulli dhe më pasaj të vazhdohet me sukses dhe radhës. Sa i përket promës, duhet falëndëruar gjithë sportistët për gatishmërinë dhe mirë kuptimin që kemi hasur tek ta, sepse sigurisht që është e mundëshme që Ti mbosh nga 3-4 orë sportistët duke marrë gjerime të ndryshme nga kompania cila ka realizuar dhe po ashtu jo gjerime gjatë ditës ose në mbrëmje, por në orën 5 të mëngjesit me lindjen e diellit, sepse ashtu ka qenë edhe koncepti i kompanisë, por kryesisht gjerimet janë bërë në orën 5 të mëngjesit me lindjen e diellit. Pra ka pasur një bashkëpunim shumë të mirë si me Gzonin ashtu me sportistët të tjerë, ashtu edhe me Ultin dhe gjithçka ka qenë super, është lansuar në ceremoninë e dorëzimit të flamurit, tashmë video është duke promovuar në rrjetet sociale të Komitetit Olimpik të Kosovës, në radio televizionin të Kosovës dhe shpresojmë që shumë shpejt në televizionin e tjera. Kanë gjallë edhe reagim rrjetet sociale, pëlqime, komente të shumta, sepse siç vam është punuar në mënyrë profesionale. Egzon, e përmende pak më herët që ke përfaqësuar Shqipërinë deri në vitin e 2017. Çfarë të shtyrej të kthehesh dhe të përfaqësosh shtetin e Kosovës? Po, kur kam fillu me përfaqësu Shqipërinë në vitin 2019, Kosova nuk ka pas deri, dhe më thonë, nuk kërkon e pranu në ndërkomtarisht, kur dhjetë që sënimi im për fillimit të sportit ka qenë të përfaqësoj vendindin time, që është Kosova. Dërsa, kur kam përfaqësuar Shqipërinë, edhe të jam dyrë shumë mirë, sepse me kanë pritur shumë mirë, sidomos presidenti i tanishëm që është presidenti Federatës Shqiptare të Mundes, Said Prizreni, cili ka shumë medalje ndërkombëtare, që është i dytë i Evropës, i tretë i botës, që do të theksoj sepse ai ka ushtruar me neve, domethënë në Kosovë, në prezent para kampionatit botëror. Kështu që mirë kam qenë edhe atje, por domethënë qëllimi im ka qenë që si të pranohet Kosova, domethënë të kthehem për Kosovën dhe të përfaqësoj Kosovën sa më mirë. Dhe sepse nuk kam qenë vetëm, edhe prindim ka qenë trener, domethënë treneri Sulejman Shala për Shqipërinë, edhe vllau im Edin Shala dhe pastaj jemi këtyre të gjithë të garojmë për Kosovën.
Vllau pak i pafat ka pësuar vllau pak i pafat normalisht mundi është dashur të kishte edhe dy norma të plotësuara tani për këto luajt olimpike, një nga vllau im Edan Shola dhe një nga sportisti nga Prishtina deri Leon Sylën e veshën 57 kg. Por fatkeqësisht vllau im është lënduar dy herë domethënë gjatë 3 viteve të fundit dhe kjo i ka pamundësuar pjesëmarrjen në luajt olimpike. Në vitin 2018 ai ka kputur ligamentin kryesor, domethënë te gjuri muajt. Kështu që 2 vjet është dashur pauz, ndërsa tani para norma olimpike që kanë qenë turnet në Hungari dhe në Bulgari, ka lënduar shpatullën në Bulgari, ku kam qenë dhe unë aty prezent, kështu që ju ka pamendësuar. Ndërsa Mundsen nga Prishtina ka pasur një problem me shtyllën kurrizore dhe kështu që është dashur vetëm unë të paraqitem dhe të shkoj në luajt olimpike. Olte, çfarë mund të themi, si janë kushtet dhe në përgjithësi si është të jesh notar në Kosovë? Në një sport që nuk është se praktikohet edhe shumë dhe sigurisht që edhe kushtet infrastrukturore kryesisht janë ato që ju penalizojnë. Po, në Kosovë nuk ka shumë pishina për më ushtru dhe ato pishina të cilat i kemi janë 25 metra që është distancë gjysmë olimpike dhe është shumë dallim pej pishinës 50 metra ku mbahen kampionatet evropiane, kampionatet botërore, olimpiada. Kjo normal që ka ndiku pak edhe në sportin e notit në përgjithësi në tërë Kosovën. Ato 50 metrë që i kena, ato pishinat, ato janë vetëm gjatë verës të hapura edhe nuk janë në nivel të duhur. Po shpresoj brenda viteve që kanë më ndërtu disa pishina të reja, me infrastrukturë më të mirë dhe me na mundësu neve sportistave që jemi nga noti me arrit nivellet tjera. Sigurisht të kanë ndërtuar në Prizren, ose ka bëj? Po, njën është në Prizren. Pishinë olimpike? Pishinë olimpike. Sigurisht që sjell edhe më shumë vështirësi, pasi që dihet që duhet përgatitesh për natë, jo vetëm në stinën e verës, por edhe në tri stinë tjera. Po. Pjesëmarrja në Kosovës në përgjithësi për shtetin tonë, çfarë do të thotë kjo pjesëmarrje? Sigurisht se është promovim i mirë i shtetit tonë që kemi mundësi të marrim pjesë në dorat olimpike me një numër kaq të madh të sportistëve. Mund të them se është njëri prej ekipeve më të mëdha sa i përket shteteve fqinje. Shqipëria shembulli ka 9 sportist, Maqedonia nëse zgaboj ka gjithashtu më pak sportist, Malezi po ashtu më pak. Kështu që Kosova qëndron shumë mirë. Po ashtu, Kosova ka medalje të artë olimpike, gjë që nuk e kanë 109 shtete tjera të botës, të cilat garojnë prej shumë vitit. Shqipëria ende nuk ka medalje fare olimpike. Janë 71 shtete që nuk kanë medalje të artë olimpike, kurse 38 tjera nuk kanë fare medalje. Ende nuk kanë fituar asë një medalje në ratë olimpike, kurse ne si shtetë kemi fituar medaljën e parë të artë olimpike që në debutimin e saj në Rio 2016. Dhe para më dojtë një tash nëse kjo numër i medaljëve shtuat, si nëmës medaljëve të arta, ku do tjetë Kosova. Pra jemi diku në mesin e 100 shteteve me medalje të artë olimpike që i lojmë prapa shumë shtete, shembull e kemi dhe Bosnin, Ercegovinën, dhe cilja fare nuk ka ende medalje, kemi Maqedoninë që nuk ka medalje të artë, pra në shtete që garuin shumë herët së tani në luajt olimpike dhe nuk kanë fituar ende medalje. Pra është një promovim shumë i mirë i vendit tonë, kur dihet që kemi nevojë për promovim dhe vërtet sportistët tanë janë ambasadorët më të mirë shtetit tonë. E kemi rastin kur sportistët tanë deportojnë në shtetet që nuk e kanë njohur Kosovën, është rasti më i mirë i mundshëm në Rusi, në Kazan të Rusisë kur Malinda Kelmendi ngrit lart flamurin e Kosovës dhe garda ruse nderon në mënyrën më të mirë të mundshme. Pra cili mirë që sporti është ai që prezanton më së miri shtetin. Kurse në anën tjetër politika nuk mundet fare as të hyjë në Rusi. Pastaj është vendi Spanjës që po ashtu është një kundërshtore e pavarësisë së shtetit tonë, ku jo vetëm me sportet individuale, por kemi rastin e fundit me futboll kur u intonuan himni dhe gjitha simbolet tjera shtetërore. U respektua, sigurisht. Ishim duke diskutuar për problematiken e infrastrukturës. Çfarë mund të bëjë Komiteti Olimpik Kosovës më shumë për të ndihmuar këtë pjesë shumë të rëndësishme të sportistëve, e që dihet që megjithatë investimet duhet bëhen nga institucionet shtetërore?
Komiteti Olimpik i Kosovës nuk investon në infrastrukturës, jo pse ne nuk dojmë, por nuk i kemi të lejushme nga fundet që i marrim nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar dhe Komiteti Olimpik i Evropës dhe Asociacioni Komiteti Olimpik i Kombëtare. Pra nuk lejohen që ato fundet që i marrim të dërgojmë në infrastrukturë. Fundet kryesisht dërgojmë në aktivitetet që organizojmë, si dhe në bursat që ndahen për sportistët, domosdoshmë të cilat vijnë kryesisht nga Solidariteti Olimpik i Komiteti Olimpik Ndërkombëtar. Me infrastrukturë obligim e ka të merret Ministria për Kulturën e Sportit, e cila mendoj se duke bërë një punë të mirë, duke investuar në infrastrukturë, jo vetëm në infrastrukturë sa i përket sporteve ekipore, por edhe në sportet individuale, përmenda atë pishinën olimpike, cila e di që ka filluar së ndërtuari para 2 vitesh, është pastaj qendra nacionale e gjudos, e cila është në përfundim e sipër dhe pritet të promovohet me njëherë pas lojra olimpike, qendër kjo që po ndërtuohet në PEJ. Po ashtu ka edhe pjesë tjera të infrastrukturës në cilat është duke investuar, kështu që çdo herë po bëhet më mirë dhe sa i përket infrastrukturës. Sigurisht se kemi nevojë edhe sa i përket atletikës, ta kemi një stadium të atletikës, kemi nevojë për shumë çka tjetër, por që gradualisht po besoj që jemi në rrugën e duhur që të përmirësojmë edhe infrastrukturën sportive në vendin tonë. Çfarë mund të themi gjithashtu për sportin e mundjes, si janë kushtet infrastrukturore dhe cilat janë problematikat me cilat ballavaçohani më shpesh? Po sa i përket kushtet, ne si klubi mundes prezidenti do të thonë kemi kushtet më të mira në rajon, jo vetëm në Kosovë, por besoj që edhe në Shqipëri, sepse kemi palestrën tonë në vorrën e qendrës sportive. Ndërsa sa i përket sportit të mundjes përgjithësi, unë pasi që tha edhe më parë kushtimi, ne si mundje shqiptar domethënë kemi medalje olimpike nga Shaban Tërstena, Shaban Cediu. Do me thonë, janë shqiptarë ata që kanë marrë medalje, por fatkecisht atëherë kanë bërë për Jugoslavinë. Por medalje kemi edhe në kampionat botërorë, ka pas prindim Suleiman Shala, do me thonë, ka medalje në kampionatë botërorë në vitet 90 në Kanada, por fatkecisht atëherë kemi qenë në Jugoslavinë, nuk kemi qenë në Kosovë. Tash kemi fatin me garu për Kosovën, dërsa medalje kemi pas në vitet 80-a, sportistat, janë dy sportistat të Prizreni që kanë marrë medalje, ndërsa njëri është, ka marrë në të njëjtën gorë, është pallu kampion i botës, ndërsa në disiplinën tjetër është, ka marrë medalje të bronzë. Dhe me thonë, janë sportistat të Prizreni që kanë përvecu atëre Jugoslavinë. Dhe me thonë, me qepë në nuk e këshën përvecu, po ashtu ka qenë politika, dhe të ashti shumë me qepë e përvecu në Kosovën, por vetëm desha të cike që kemi pas medalje shumë për para, edhe medalje të arta, Shaban Cediu ka medalje të bronzë, ka e kështu me radhë, më thonë, gjithë se ka më herët, me në të zove Begok që ka bërë një punë të për të modhe si trener në Ivish Jugoslavi. Në familjës Shola, ka dhe mundës tjertë, grumusha të reja të talentuar, që po, të pritët po, më shumë nga thonë? Po e mirë që më tërgove për këtonë, dhe më thonë më ashtinë në mëndë. Ka shumë sportistat mirë të nësë dëmës tri që janë në moshën 17-18 veqore, së dëmës nga Suarika, nga Prizreni dhe nga Prishtina, ka shumë talenta të rinë. Shpesoj që me përkushtim matë matë të gjitha institucioneve sportive t'i përkrajnë më shumë, sepse dhjetë që në Kosovë po të shikosh në për të gjitha shkollat, e se në ka më shumë për sporte individuali, përse që janë shqiptuarët më shumë janë të prirë. Dhe po të ju mundësohet, sidomos sepse probleme më i madhë po është kur bëjnë moshën 18 vjeqare, pastaj ata po duhet me punu. Nuk po ka të ardhë në për sporte shumë dhe po duhet me ndërprej mundin. Sidomos për zërën ka pos shumë talenta të mblaj, por shko ku i kushtet financiare është dashtë me ndërprej. Kjo është një sfidë shtetërore edhe për Komitetin Olimpik edhe për Ministrinë e Sportit, që realisht gjithë ata sportistë, domosdoshmë sportin individuale, kur ti mbushin 18 apo deri 20 vjet, pastaj i lën sportin. Sepse mendojnë që nuk ka të ardhmë në sport dhe ndalin aty dhe largohen për gjetur punë tjera nga të cilat sigurojnë edhe burimet financiare. Pra është kjo gjë një sfidë ku shumë pak kohë garues, sidomos në sportet individuale që kemi mbi 20 vjet, për shembull kemi edhe Notin, të cilët nuk e dinë se kanë ndonjë garues aktiv të moshës mbi 20 vjeçare mentalisht. Pra janë gjithë garues të ri, të cilët kur të arrijnë një moshë edhe tërhiqen nga sporti. Ashtu është donë në kohë. Çfarë është? Do të thotë me cik se problemi edhe për shembull që kam arrit deri këtu është pa ndihmës, vetëm ndihmës të familjes, domethënë prej fillimit se kam filluar në Gjermani e pastaj kemi ardhur. Po, nuk nga hub sepse prindi im ka qenë shumë interesuar që ta çojë mundin përpara siç ka qenë më herët. Dhe këtu ka qenë problemi që ne domethënë ne
personalisht familja Shola, ne edhe me sport, por edhe kemi kompaninë tonë, domethënë që na ka përkro, kemi ndërtuar një palestrë në Suarez, po të mos ishte ndihma e familjes tonë, edhe prindit, normal na, edhe unë nuk isha duke marr tani me sport. Kështu që këtë kjo ka ardhur edhe si formë që ne kemi përkro, edhe privatisht mundin domethënë, por edhe nga tani nga institucionet, pasi që problemi më i madh po është mosha 18 vjeçare në të gjithë ata sportistë talenta po duhet me ndërprer sportin edhe më marr po me punë tjetër. Olte, je pothuajse çdo ditë nëpër pishina dhe e një mirë këtë sportin cilin edhe e praktikon, i cili në vendin tonë është një sport relativisht i ri. Sa janë të interesuar të rinj dhe të rejat e vendit tonë të mirë me sport? Në sportin e notit. Edhe kushtrimi ma herët, për momentin nuk e keme as një notar aktiv që shë dion, mbi moshën 20 vjeqare, edhe shumica e notarve tonë rrëth moshës 18-19 e lojnë, po tash ka shumë talenta të grupë moshave ma treja, pej 2006, 2008, derin 2010-11, të cilt pej tyre kësha pas qef shumë, edhe kësha pas faktikisht këm shumë pritëshmëri për ta që besoj gjatë viteve kanë me qenë shumë të fort edhe kanë me mujtë me na përfaqësu sa ma mirë që mundë. Ajo është shpresa e të gjithve. Kushtrim, ditë më parë e patëm edhe një lajmë të madhë ku atleti Mohamed Ramadani ishte kampion i Evropës U20. Qëfar mund tuash e ke pritur? Realisht është e pritur bazuar në të kaluarën, së dëmës në 2-3 vitit e fundit, ku Mohamed Ramadani thua e se në gjithë gardë në tërkëmtare arrinë të stojlisit në medalje. Kemi shembul 3 herë kënë është kampioni Balkanit, pastaj 2 vitë më parë për grupë moshën U18 doli pari në Evropë, e se atër nuk quaj kampionat e Evropian, për quaj festival i lojrave, festival i lojrave Evropiane olimpike për 3, pra deri në moshën 18 vjeqare, ndodhë kënë Baku të Azerbejxanit, ku fitoj medalin e ardhë, dhe prej atëherë, pritë shmërit për Mohamedin janë shumë të loja, është mirë që aji po arrinë të ketë progres vazhdimisht nga vitin e vitë, në 2 vitin më por ka garua në hedhin e gjyrës 5 kg, tani ka dollën në gjyrën 6 kg, që par djetë do të kërë fitoj para 2-3 ditë që fitoj medalin e ardhë në U20 në Evropianin Tallinn të Estonisë, ishte medalja par Evropiane për sportin atletikës, për 20 vite që kur kam barua luft, është medalja par evropiane, ose sigurës që jemi pranuar shumë vite më vonë. E ardhmja ti është shumë e mirë, një vitë në muaj në ardhshëm e ka kampionatin botëror U20, i cilin bëhet në Nairobi të Kenis, po ashtu llogaritë të favorit për të fituar medalje. Pse po themë llogaritë të favorit, sepse me kohën, me distancën që ka hedhur gjylën 6 kg, 19.92 metra, aji momentalisht e ka kohën më të mirë në botë për grupë moshën U20. Është një shpresë e madhe atletikës dhe sportit Kosovës, momentalisht ndodhet i treti në renditjen botërore U20, por dytë parët të cilët janë Amerikanë, ata kanë kohën më të vogël, por që kanë në arritur të grumbullojnë pikë më shumë për shkak të pjesëmarrjes së tyre në shumë gara ndërkombëtare. Pra muajin e ardhshëm presim do të dalë medalje botërore nga Mohamedi, dhe pse jo që të arrijë edhe në urmë olimpike Paris 2024, dhe pse jo të hyjë në zonë e medalje. Shpresojmë që t'jetë një sinjal i mirë para Tokyo 2020 në mënyrë që t'marim medalje atje. Është një fakt interesant për Mohamedin, nëse mund t'a veqej, sepse trajneri ti është prindi Shabonit, që për dallim nga prindi i Egzonit, Sulejmani, i cili është marrur me mundi, dhe me herë Shaboni kur më po nuk është marrur me atletik. Madje ai ka qenë handballist, dhe krejt punën që e bën duke inspiruar nga video të ndryshme nga YouTube, dhe ja ku ka arritur, pra Mohamedi që mbrenda një kohë shumë të shkurtër, historia ti është po ashtu e veçantë e Mohamedit për shkak se ka arritur të merret me sport për të hequr kilogramët e ti, sepse kishte mbi peshë në vitin 2015-2016 nëse nuk gaboj, dhe tani ja ku ka arritur të jetë një kampion e Evropës, dhe gjitha përgatitjet që i bën një fushë të improvizuar në oborrin e ti të shtëpisë bashkë me babain e ti. Kjo është dëshmia më mirë që me punë dhe për kushtim mund të arrijnë majat edhe Evropës, pse jo. Kushtrim, nesër, pra ditën e hënë, do të udhëtoni drejt Japonisë, kam përshtypjen që Egzoni do të udhëtoj disa ditë më vonë. Po, Egzoni udhëton më vonë me 27
korrekt për shkak edhe të garimit të tij të mëvonshëm më 5 gusht. Nesër udhëton kryesisht udhëtojnë zyrtarët dhe sportisti Drilon Ibrahimi. Do të jetë një udhëtim kogja sfidues sepse do duhet të udhëtoj me aeroplan diku rreth 15 orë, 2 orë deri në Istanbul dhe më pas 13 orë deri në Tokio. Po ashtu e mundeshme do të jetë edhe pritja në aeroportin ndërkombëtar të Tokios. Tashmë veç ka arritur shefi i misionit Jeton Rodari, i cili është vendosur në fshatin olimpik dhe sipas përvojës së tij duhet pritur disa orë për ta kryer testin në aeroport dhe më pas për ta pritur edhe rezultatin që sigurisht shpresojmë gjithë që të jemi gjithë negativ. Sigurisht kjo pandemia ka vështirësuar gjithçka, megjithatë shpresojmë që nuk do të jetë as pak sfidues për sportistët tonë që të paraqiten në mënyrën më të mirë. Atëherë kushtrim me gëzon dhe Olti, faleminderit shumë që ishit sonte me ne, u thëmbar drejt Tokios dhe urojmë që të ktheheni me suksese nga atje. Faleminderit shumë. Knasi. Atëherë shikues të nderuar, do të vazhdojmë me disa materiale të përgatitura nga sporti vendor ku veçohet nga futbolli pjesëmarrja e skuadrave vendore Prishtinës, Dritës dhe Llapit në arenën ndërkombëtare. Prishtina u eliminua nga raundi i parë i Ligës së Kampioneve nga skuadra hungareze Ferencvaros, nga cila pasoi humbje në dy ndeshjet në udhëtim 3-0 në shtëpi 3-1 për të rënë kështu në raundin e dytë të Conference Ligës. E në këtë kompeticion Drita avancoi tutje duke eliminuar skuadrën shqiptare nga mali Zidecic me fitoren në udhëtim në Podgoricë 1-0 në ditën e ajt. Ndërsa në anën tjetër Llapi u eliminua pasi që luajti vetëm 1-1 me Shkupin në Fadil Vokri e vendimtare ishte humbja 2-0 në Shkup. Do të shohim në vazhdim një blok materialesh të përgatitura nga sporti vendor. Pas e shikuam kronikat të përgatitura nga sporti vendor, sigurisht si zakonisht emisionin sportiv 2-1 përmbyllim me materialet që vijnë nga sporti ndërkombëtar. Takimin ardhshëm e lë të dielën ardhshme në orën 22:30. Mirëmbrëmje. Start this half.